Çdo i ri apo i re që hyn në shkollën e magistraturës betohet që do të shërbejë Republikës. Që nga ky moment këta njerëz paguhen nga shteti, edhe kur janë student, paguhen, marrin para nga Republika dhe janë të gatshëm teorikisht sipas betimit që të shërbejnë Republikës kudo ku Republika ka nevojë. Kjo është baza e kësaj gjëje, një që duhet ta kuptojmë. Së pari, së dyti, nuk është e thënë sepse ke dalë mirë në shkollë dhe duhet e mërosh në Tiranë. Ishin një numër magistratës që kishin mbetë pa punë, që shteti vazhdon dhe i paguan me qira fjala, dhe kishin vende vakante, dhe kemi vende vakante, me qënë se këta ishin vlerësuar njësoj, të gjithë ishin shumë mirë, atëherë thamë që dhe vendosëm që të caktohen me shorti. Shorti është një procedurë e paanshme, që nuk ka pse të japi hapësirë dikujt që ka mik, dhe të ndëshkoj dikë që s'ka mik. Gjyqtarët e Republikës së Shqipërisë paguhen për qenë gjyqtar, jo sindikalist. Dakord? Kështu që nga kjo pikpamje, sindikalistët duhen punën e tyre, gjyqtarët duhet shkojnë të marrin detyrën, ku i kërkon Republika dhe të marrë kjo histori një herë. Sa ta refuzojnë shkëputet marrëdhënia ekonomike? Një gjë është shumë e qartë, kush nuk merr detyrën, sigurisht nuk mund të jetë gjykatës.